أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فلان دريمة بتكون الله عز وجل صلوات بيغامير صلى الله عليه وسلم جرات أراضس نلي دماء تيمة سننا كم في الوار ريسا رومات درشت هذا نزنسي برا سكسس شم هذا شم بلور ديتار المسلمان يا كانت رغوار تبارة نزنسد سكسس شم ده شم بلور أنا كانت رغوار ده ديسا جرات تيرا أراضس شا كان بات أسوش مديتار muslimanë me cek tek nxënësi i suksesshëm shembullor që të jetë pres e umetit, duhet mi pas disa qelësa, qelësat e cilat janë pra fillim i njohurive dhe janë gjëra që ndihmojnë nxënësit me pas sukses në studimet e tij apo në shkollën ku ai studion. Andaj dietarët të parë apo kanë cekur disa qelësa të cilat i ndihmojnë pra nxënësit me qenë i suksesshëm, shembullor, edhe me pas shpresë tek ai umeti i Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Edhe pse jemi në gjysmëtorin e dytë, e dim që pothuajse që dy javë është ndërprerë edhe mësimi, mirë po më shpresë në Allah azza wajel që ta kalojmë këtë krizë edhe s'paku me fillu mësimin e vitit shkollor pra në shtator. Andaj se cilin nxënës ka qoftë me qenë aktiv, mos me qenë pasiv, edhe me pas njerëzit shpres të kaj që aj me kultivu dhije dhe ma dhije në të ardhë me kontribu për familjen, vendin dhe shushin ku aj jeton. Në vijem, do t'i paraqesim në këtë ligjrat 10 cilësat e suksesit në mësim. Dhe me lejnë Allahu të azogjel, ndoshta do të bën pra këto që do t'i cekim cilësat suksesit dhe përsis tënde gjatë studimeve. Nga se se cili sukses e ka qelësin e vetë, ka hapa të caktuar për të cilat duhet të kujdesemi që nga fillimi i studimeve e deri sa ta përfundojmë udhëtimin e studimit pra të lumtur në vitin shkollor apo në tër studimin që ne e kemi filluar. E para për tyre që i kanë cek dietarët është duhet me pas njëri synime, aspirata, etje për të arritur sukses. Nga se synimi është aspirata, vullneti është një thesar i madh. Thesar i cili nuk harxhohet. Njeriu i cili nuk posedon aspirata, synim, ai shumicën e rasteve nuk mund të vrapon pas suksesit. Andaj për të qenë i nderuar i nxënës dhe nxënëse i suksesshëm, shembullor dhe me shpresë të tij njerëzit hajër, duhet patjetër me qenë nxënës njëri ambicioz dhe me pas aspirata. Nëse dëshiron që ta arrish suksesin e madh, edhe atë që shpresojnë umeti me pas të i tek personaliteti jote dhe tek dija jote. E dyta është, duhet ma qëtër për pas synimit aspirateve, me dhonë edhe kontribut, nga se kontribut është i barabart me marrin, kurse suksesi është punë, përpjekje, filejim dhe durim. Ai që ka synimet larta të veta aspirate, a i jep atyre synive dhe durim. Nga se, nëse nuk ka durim, nuk mundet me qëndru stoik në kërkimin e dijes. Dhe nëse nuk ka durim, nuk ka mundësi me pas pasaj veprim edhe seriozitet për me korë sukses edhe frytet të mëdha. Pra, studentët duhet me vepru, me u përpjek, me kontribu për të realizu këtë qëllim madhor, edhe pas synimet larta, aspirata, që me marrë këtë punë seriozisht edhe ma rritë qëllimin, pra me mbjellë fryte edhe pastaj në të armën, pra me pas kush me i marrë ato fryte apo kush me i vjen ato fryte. Pra duhet me kontribu, me dhonë mundin, me esna për biblioteka, me i përcjellë edhe rjetët sociale ku ka dije të shëndosh, edhe me i shfitu librat, edhe me ndëgju ligjërata, edhe kështu me radhë, do më honë me përdor mundësi aktivitete të shumta për të kultivuar këtë dije, nga se është thesari madh dhe thesari shmuar. E treta është, duhet pa qëtër nxënësi me kriju një farë vetë besimi në vetën e ti. Jo vetë besim me thonë që unë jo mi aftë edhe s'polezoj. Sa njërit i ka dhonë zoti aftësi, po për shkak në neglizhencës, mos leximit, mos aktivitetit, aktivizimit në dije, e shumë që a i ka të shtu. Sa so, njeri ka pas këtë begati, do më honën me djeprecin,
mirë po e ka rritur domthonë me mund të madh edhe me lexim të madh. Për këtë arsye, duhet të pas një falloj vetë besimin, jo në atë kuptimin e fjalës me çit për tokë me pas vetë besim të madh veten tonë edhe mos me kap libër, por me punu edhe pas vetë besim që unë kam qenë tarmën i suksesshëm edhe i frytëdhënës. Pra duhet të kesh ndëruar nxënës dhe nxënëse vetë besim të madh. Duhet të jesh i sigurt se secili njeri posedon energji edhe potencial të madh, i cili është i fshehur tek shumica e njerëzve. Andaj ka nevojë që na ta largojmë pluhurin e mangësisë dhe përtacisë që gjende tek trupi jonë. Pra nuk e dim sa kemi zgjuarësi, atëherë ta hulumtojmë këtë zgjuarësi sa na ka dhënë Allahu Azza wa Jall, edhe ta përvetësojmë edhe normal me lejen e Zotit Xhelalu Ala, me punë të madhe, me dua, me mundi të madh, ta ngrisim potencialet që neve e kemi. Andaj, zonësi është më i fuqishëm shpeshherë se sa i mendon për vetën e tij. Është më i mençur shpeshherë se sa ai e parafturon vetë vetën. Pra duhet me i largu nga koka nxënësin, nga mendja e tij, mentaliteti i tij, të gjitha shprehjet negative që vijnë në kokën e tij, ose për shejtanit, ose për nefsin e tij, se nefsi nuk e don mundin, punën, përpjekjen e don rahatin, ose që vijnë prej kolegëve dhe shokëve, dashakeqës ose hasedji. Qysh cilët janë nuk mundën, unë s'muj më arrit, pse e kom njës këtë rrugë, unë s'muj më bu shkenstar, s'muj më bu hoqë, unë s'muj më ndryshu metin, ku që mune më ndryshu metin, kështë më rrallë, unë nuk jam i aftë, nuk jam i menqur, por vazhdimisht për sërit i fjallët pozitive, që të nëzisit me qenë aktiv, ta relaksojnë trunin, memorien, edhe ta shtojnë dëshirën vullnetën për memordijen. Pra, përse ti fjallë, unë kam mundësi me lejnë e Zotit Xhelalu Ala. Allah unë ka bëgatu me mendje logikë, jo mi aftë. Allah unë ka bëtë menqo, nuk jom njeri pasiv, nuk jom njeri gafil, por jom aktiv edhe më kanë dëru Zotit Xhelalu Ala me bëgë. Pra, përmendi këto me kriju vetë besim për suksesin tonë, dhe më thonë, vetëm këto fjallë jënë hyrjen betejen e nga dhjime me dhe hyrjen tek njerëzve që kanë aspiratet e të larta. Pra me patë vetë besim, vetë vetën tonë dhe që ty kemi më kry këtë sukses, je i vetëdijshëm, je i mençur, ke aftësi, ke mundësi, mundesh, je i aftë, edhe ecë përpara, leco, studio dhe puno. Andaj, largoj gjëra që janë negative, nuk mundem, nuk jam i aftë, nuk jam i mençur, përsëriti vazhdimisht kokën tënde, kam mundësi, jo mi aftë, edhe jo mi mençur, edhe nuk jam njëri pasiv, por punoj, edhe jo aktiv. Sa asa njëri nuk ka qenë shumë jaftë, por puna e madhe ti ka buqen pas 20 viteve me pas frytet dhe bereqet. Sa asa njëri ka qenë shumë jaftë, pa përshkak vetë pëlqimit, gafletit që e ka pas në kërkimin e dijes, është bërë sukur se me qenë njëri te për e thjesht, edhe mos me qenë njëri i dijes, mos me qenë njëri me aspiratet larta që kërkojnë, apo që i kërkojnë pa qëtër pra kërkimi i diturisë. E radhës është, qëllësi e radhës është mendimi për suksesin. Me bu plane, me mendu që suksesi normal është vetë për Zotin Xhelalu Ala, por edhe ti je shkaktar i këtij suksesi. Ti me punën tënde, pra duke mbështetur madh Zot, e bën suksesin. Andaj suksesi fillon me dashurinë rreth suksesit, edhe mendimit për sukses. Non-stop mendo pozitivisht, mendo si me pas sukses. Mendon tarmën, çka do të bësh me këtë dije, çfarë plane, cilin libër do ta përkthesh, çka do të mësosh, çfarë aktivitete do të shtomorosh. Andaj besimtari duhet me pas synim suksesin, me mendu pozitivisht, edhe me fillu këtë udhtim drejt qëllimit të madh, përkimit të durisë me mendu me qëllim të pastër edhe me sukses. Gase suksesi shpeshherë fillon nga gjendja psiqike e njeriu. Nëse ajo psiqik është e ndërtuar mbi bazat shëndosha, aja psiqik është ndërtuar mbi qëllimet larta, shumisën e rasteve jep garancë për me pas sukses, me qenë i sukseshëm. Se cilë njëri i sukseshëm, pra e krijon suksesin me çka e krijon? E krijon suksesin me punë. Edhe biznesmeni e krijon biznesin e tij me seriozitet, me punë, me dashuri, shfrytëzimin e rasteve, mbështetjen e atë që e ka realizuar këtë sukses me durtë e vetë edhe kështu më radhë. Merë kërë me ka që merë këtu, bon aktivitete, e donë punën që e ka, krejtë kështu më radhë. Pra, me pasën në atë kuptim në fjales, mendim pozitiv për suksesin. E radhës është insistimi. Ka një herë, gjatë kërkimi disë njëri ka sprova,
probleme familje, ndoshta dhe është i martuar njëri, ka probleme me familje, me grumin, kështu më rrë, mirë po duhet me insistu njëri që me pas sukses, me që njëri insistiv, në atë kuptimin e fjales, mos më durzu, pa marësit që kërra pini provimit, më vazhdu rrugën, nga se insistimi është pra sukses, është rrugë e cila nuk e zgjatë sukseset, por e shkurton në atë kuptimin e fjales, vend se me pas shumë vite, me kry fakultetin, insistimi këto vite t'i pakëson. Vend se me pas shumë kohë për marrit qëllimin e lartë, suksesin e lartë, insistimi këtë qështje, ta leson t'ju arritjen e suksesit. Andaj, mos zbrafset në zënë si dijes, përshka këtë një dështimit. Mirë po t'a shpezojt dështimin për t'a bërë urë drejt suksesit, e jo dështim fatal dhe humbje dhe largim nga kërkimi dijes. Kush njëri ku kush perfekt, kur kush nuk është njëri që zdështon për një një zgabon, por të mësojnë prej dështimeve dhe gabive tona. Kjo është, domethënë, vetëm një përvoj edhe mësim që ki marrë ti nga ajo që ki dështu edhe nga ajo që ti ki humbë. Andaj, insistimi jotë këtë rrugë t'i jep ty sukses edhe t'i hapë shumë dyrë të mbylla që ki pas apo që kanë qenë dyrë të epërsis dhe suksesit. Kanë qenë mbyllura për ty. Por për shkak insistimit madh që e ki bën, ato dyri ki hapën me lejnë Allahut Azza wa Jalla, pra dyrët e përcisë dhe suksesit. E radhës është besimi dhe shpresa. Pra, me mbush veten me besim dhe shpresë. Me besu fuqishëm me Allahun Azza wa Jalla, se Zoti Xhelleu Ala është baza e çdo suksesit. Është drita që nga ndryshon njeriu rrugën. Ky besim është dritë nur. Që ta ndryshon këtë rrugë, është kriteri i vërtet për ta zgjedhur suksesin e vërtet. Besimi të ndëruar në zënë tjep forcë. Është fillimi dhe pikinisja drejt suksesit. Besimi në Allahun Azza wa Jalla është lëndjekse e dështimeve, e përtacis, e cila shtyn tyje me qenë aktiv edhe me jesë drejt suksesit. Besimi është shpresë e madhe, ëndër që krijon sukses, udhimi i suksesit, fillon me shpresën Allahun Azza wa Jalla, e nëse i e bashkangjisim edhe kontributim, aja pastaj me lejnë Allahut Azza wa Jalla e sjell edhe realizimin e këtij qëllimit edhe kësaj shpresë të madhe. E radhës është prirjet. Secili njeri ka prirje të ndryshme brendsinë e tij, të cilat duhet nxënësi me zbuluar në veten e tij, ose nëse nuk i ka, me i kultivu me kalimin e kohës, me lezu për jetën e njerëzve suksesshëm. Ata që kanë pasur prirje të mëdha. Pra, se cili prej neve ka ndonjë prirje për më një breci, për meditim, për kujtesë, andaj duhet që këto ti reaktivizojmë nëse i kemi, duke u kujdesur për shpërzimin e tyre. Në vend se të ndalemi dhe të thojmë, unë s'kam prirje, unë nuk jam ai që duhet me ndryshu këtë gjendje, unë s'kam ai që e ka këtë lëpsë, këtë çështje. Pra duhet me pas prirje. Pra, për të arritur atë që ne hasinojmë. Çështja tjetër është, duhet me dinë që studimi është knasi. Shpesher, kur ti vetë në zëndësi që jënë martu të marë shumë shumë për tyve, ndoshta, cilën kohë e dorë mas shumë ti? Cilën kohë të marë mali, ke i thonë që kohë e studimeve. Pse? Ka hika, ka tmira, ka idhësira, ka mbëlsira, është të përzime. Mirë po, fundi është sukses edhe është mbëlsirë se përfundon një shkollë, një fakultet. Pra, studimi është knasi. Merë këtë çështjen e dijes me zemër, me knasi, me dashuri. Nga se, kështu ty arrin sukses. Pra, këtë knasi, këtë dashuri, bashkangjitja edhe adhurimin Allahut Azza wa Jalla. Nëse ki probleme, me kuptu mësimin, merë abdes, bëndekër, falë namazë. Nga se kështu e ka vëpru djetarët, je ka ndimu ilmi dituriz me ibadet, adhurim. Për shëvëllë i mëtemi, rahimullah, thot, kur nuk mu ka hap diapazoni kuptimit të një meselit qështje, ku marë abdes, ku falë namazë, dhe nuk ju më qu pisejtës, dhe risa e ku më kujtu, apo mu ka, do më thonën, qelë kuptimi i përgjigjes. Ona ibadeti është element kryesor, adhurimi është element kysh që ndihmon nxënësin me qenë studiues edhe me dashur dijen edhe me studiu me knaci, jo me
me mërzim edhe me çështje që domthonë nuk janë edukative në kërkimin e dijes. Çështja tjetër është përpjekja e madhe. Suksesi dhe përsia bëhet për 1% inspirimit dhe ëndrrës. Don ato mendime, ato ide që i ki, ato janë 1% e suksesit. Vetëm jo. Cila është apo cila është suksesi në ato 1% është mundi dhe përpjekja që ti e bën. Sa so ide ka njerëz, por nga hezitimi me nis me realizuar ato ide, i dështon ai ide e bukur, ai vullnet i mirë. Por kush ja bën kreativ këtë ide dhe këtë sukses, kush ja rrit 99% është mundi dhe përpjekja që ai e bën. Normal duke u mbështetur Allahu Azza wa Jalla. Pra rruga e vërtetë e suksesit është dhuntia apo dhënja e mundit dhe përpjekja, nga sa ajo që arrin me mund, do më thonën, është bereqet, kurse diploma që e merë pa mund, edhe pa çmim, pa lodhje, pa djersitje, ajo është e pa vlerë. Mund të pësosh punë, mund të zësh një vend pune, mund të mashtrosh njerëzën pa diplomë, por nuk mund të mashtrosh Allahun Azza wa Jalla. Edhe njerëzit nuk mund të mashtrosh, nga se fjala, këshilla, udhëzimi që del nga zemra, del edhe hyn në zemër. Po ndryshe nëse nuk e ki me zemër, me dije, ajo vetëm thuhet edhe, domethënë, jep në ajër, edhe nuk ka efekt tek njerëzit. Hyn veshin e djathtë, del veshin e majtë. Çështja që duhet të pas në cilësi është koha. Duhet me organizu kohën. Kohën e prezantimit të ligjëratave në fakultet, kohën e qendrimit në bibliotekë, kohën nga njerë më të ku edhe me kolegë, shokë, me familjarë, vizita është të mëralë. Mënyra më e mirë pra, për të shvizu kohën është me fillu me përcaktu ato që jënë prioritetit, me ma një letët bardhë edhe me shkujt një anë, për prioritetit e mija, qështjit sekundare, qështjit primaria, me i bon përputhje me kohën që ti e kjenë disponim në studime. Pa me përpilu një plan ditor dhe javor për të organizuar kohën dhe për të bërë ato që janë më prioritetet gjatë jetës tonde. Andaj, ishin pra dhe cilësit kërës suksesit e para ishte aspiratet, që nxënësi duhet me pas aspirate për të pas sukses në jetën e ti. Duhet me dhonë kontribut madhë për me arritë këtë sukses, me pas vetë besim, mendim të mirë për suksesin, me qenë insistues, me pas besim fuqishëm nga Allahu Azza wa Jalla, me pas prirje, me qenë njëri që e donë këtë studim, me e bonë me kënaqësi këtë studim, me vë përpjekje edhe me kushtu kohën më së shumti në studime, pra kërkimit diturisë. Mos me dhonë asgjë e përparësi para leximit të librit edhe para qëndrimit në ligjërata. Çështja e dytë që duhet me pas parasysh, që është ligjërata e sotme, është sjellja gjatë mësimit dhe qëndrimit në shkollë. Zakonisht studentët nuk duhet me pas këtë defekt, këtë problem, por zakonisht nxënësit që janë prej klasës parë, ndoshta deri klasën 8 më shumë, po edhe në gjimnaz ka nevojë me ditë që çish mos sjell gjatë qëndrimit në shkollë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë që kërkimi i dijes është obligim i secilit musliman. Andaj fitimi i dijes dhe informacione në fillim të jetës, domethënë ka nevojë për mund. Secili fëmijë që fillon kërkimin e dijes, sidomos ata që fillojnë mësimin e shkronja, nëse nuk e bojnë me mund përpjekje, koncentrim, sigurisë, atëherë domethënë ata shumë prej tyre kanë problem, ndoshta dalin klasën 2-3, por ende nuk i njohin shkronjat mirë. Andaj, fëmiu i cili arrin moshën që mi dalu gjërat, duhet së pari me pas kujdes prindit, që është kujdes elhamdullat e na, shumica prindeve pra duhet me interesu me mësu Kur'anin. Por, kur me mësu? Unë e shpesha në zëndzve kur vinë gjami e thonë, cilë e klasin? Klasin e parë dytë. Realisht, shumicën e tyve nuk i përmoj, përveç nëse është në një zëndzë dhe për inteligent. Pse nuk i përmoj? Nga sa ata shumica prej tyre kanë problem, domthonë nuk e din mirë alfabetin, nuk e din mirë pra alfabetin e gjuhës shqipe. Andaj si ka mundësi me pas sukses në mësimin e alfabetit gjuhës arabe kur ai nuk e di alfabetin e gjuhës shqipe. Pra i pres deri klasa 3-4 dhe pastaj i marr në xhami. Andaj prindi duhet më kujdes që me çuar vladin e vet me mësu Kur'anin. Nga se Kur'ani i ndershëm, Kur'ani i madhruar është burimi i dijeve, është thesar i moraleve, është deti i gjuhës dhe diapazoni i të gjitha gjërave. Andaj fëmiu i cili
kohën që kalon shkollë, ai shoqërohet me diçka, me shokët, me profesorin. Por nëse bashkëpron me jetën e dijes, edhe me ambientin e shkollës, ai ka më përshtat. Pra janë ambienti i klasës, ambienti i shkollës, raporti me mësuesin, me nxënësin. Krejt këto duhet me qenë efektive edhe me qenë frydhënëse për të pasë suksese në kërkimin e dijes, pra nxënësi i dijes. Pastaj poeti thotë: nëse drita e dijes fitohet me shpresë, asnjë ignorant nuk do të mbetej në rruzin toksor. Andaj përpiqu, mos u bë dembel, e as neglizhent, keqardhja do të jetë fundi i atij që tregohet dembel. Pra, duhet patjetër me pas shpresë se kemi qenë të suksesshëm, kemi ditë mos sjellim në klasë, kemi ditë mos sjellim në kolektivin e shkollës, kemi ditë mos sjellim me profesorët edhe me kolegët që i kanë në shkollë. Andaj pika e parë është si duhet me usjell pra nxënësin e shkollës. Sidomos cikli ul të klasa e parë deri katërtën, po edhe klasa 5 deri klasën 8. Kështu duhet me eduku këtë cikël, nëse edukohen kështu pastaj gjimnaz është më lehtë. E para është duhet me shku hell shkollë para se me rozilje. Mos me qenë njëri gjithmonë që me hi me profesorin, nga se nuk është edukar, ose me hi në klasë pasi do hi profesori. E dyta është me i dhonë selam shokëve i buzëqeshëve dhe me i përshëndet mësuesit. Normalisht, të në nuk është që tradit, por me i përshëndet me selam aleikum, a pastaj dhe mëllon mirë dita, a keni përshua ose mirë mëngjesi, apo cila është faza dhe koha e mësimit. Duhet me kujtjes për rendin e përgjithshëm. Pra nxënësi duhet me shko elegant, edhe me pas sjellje mirë në shkollë. Me vete duhet me pas fletore, libra shkollor, nevojat e veçanta për programin asaj dite. E din orarin, çfarë ke sot kimi, fizikë, kështu me radhë, duhet me pasë, domethënë, me veti libra që i ke para, domethënë para por, për programin shkollor, por me pas edhe fletore me marr shënime nga ajo që profesori i cik jashtë plan programit ose jashtë librave. Duhet me qenë i koncentruar, pra me qenë edhe aktiv gjatë zhvillimit të orës mësimore. E normalisht me qenë bashkëngjatrues me mësuesin, nëse dëshiron me kuptuar mësimin. Me largu dhe koncentrimin kur profesori është duke ligjëru. Pra edhe me i largu lëvizjet me kimik, me lafs, bisedën me nxënës, shikimin dhe kështu me radhë. Me qeni koncentruar ato që ka flet profesori dhe mësuesi në klasë, nga se këtë mundësi pasaj nuk e ke kur jeni në shtëpinë. Pastaj me pasë, do më thonën, edhe gjatë pushimeve, nëse nuk ke ndonjë obligim, nëse nuk ke ndonjë diçka, përshëndetën dhe një shok që e ke më tafërt, që ke raporti me të, edhe ktheu edhe përgatitur për orën që vjen në vijim. Me shfryzu kohën e pushimit, kur është pushimi ose i gjatë ose pushimi i shkurt, sidomos i gjatë për nevoja personale. Pra, nëse ke nevojë me shku në tualet, edhe kështu më radh, mos me pritën, domethënë me i marr leje profesorit në orë, me ngushtu profesorin mësuesin, por këto gjëra kry kur është pushimi zakonisht i gjatë. Me ungur ushqime dhe pije të pastra nëse të jepet mundësia në pushim gjatë, por mos më harru domethënë edhe pastrimin e duarve para ngrënjes së ushqimit edhe pas ngrënjes, sidomos domethënë kur ka domethënë smundje që shon epidemi, edhe pse në kohën e sotme është ndaluar për momentin çështja e mësimit, por një çështje e tillë mund ta bësh edhe në shtëpi apo në vendin ku ti je duke jetuar. U largu domethënë prej ushqimeve që i bojnë dëm, sidomos të rinjeve, qoftë ushqim domethënë pijeve të gazuara, ushqimet që nuk janë të preferuara edhe kështu me radhë, për shkak të shëndetit. Gjithashtu duhet të pas kujdes që mos me bëhet troha apo mos me rënë ndonjë pjesë ushqimit në klasë, korridor edhe në oborën e shkollës. Pra me qenë i kujdesshëm me mojt pas sërtim. Nga se që në ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pas sërti është gjysma e imanit. Shpesher në ndodhë që me jamar, do më thonë, ka ndodhë në nxënësit, me jamar një i tjetrit, kimikin, lafsin, do një flet, vetëtorës, kështu më radhë, pa marrë leje. Nuk është edukat e nxënësit dijes dhe nuk lejohet që me i marrë gjërat pa i marrë leje, do më thonë kolegut, apo shokut të bankës, apo klasës, por më ja huazu gjërat, do më thonë, me leje. Edhe pasi që t'jep leje, shfryzoj ato me butësi dhe mirësi, edhe normalisht, mazë të akrysh punën që ti ke pas nevoj për ato me shfryzu, falenderoj shumën për huazimin që të ka bërë. Mos me i nëshmu në zonë si të kolegë edhe mos me utalë me ta. Nëse dikush për i tyre do më honë nuk ka aftësi, nëse dikush për i tyre do më honë gabon gjatë daljes tabel, kur profesori e qëtë tabel, ose në bëndjën në do një gabim, se nuk ojnë me kejtë përgabushëm, atër mos me utalë
edhe mos me bëu kështu si gabime nga sekto shpijen e armiqësi dhe hasmëri. Pra tasje Zoti xhelalu ala fa, ja ju lëdhina me ulai sharqom min qomin asa e yekunu khaira minhum. Pra, ai që vjen besuar Allahu azza xhel nuk bën të tallat një popull me një popull tjetër, një njeri me një tjetër, nga se ka mundësi të përqeshurit me qenë më të mirë, më efektiv, më të dashur te Allahu azza xhel se ata të cilët e përqeshen dikën tjetër. Pra nuk është përqeshja qëtësi e besimtarit, vajlu një kulli, mu me zetin, lu me zetin. Pra, mjetë për atë që i përqesht njerëzit, mënë hajgarë edhe i nënshmanë ata. Andaj, nuk të ka hije me përqesht kolegën e klasës, asë me nënshmu, edhe nëse ka bëndë një gabim, qovë të më thonë për qëllim, apo qovë të në nga mos dhja ati. Tu të pas kujtis, në zënësi me zjedh një shok devotshëm, që ka moral, si jelet mirë, është kujdesha për mësime dhe është inteligent. Për shkak se ka thonë Alayhi Salatu Wassalam, el mer'u ma dini khalilihi. Njeri është në fenë e shokut të tij. Fen yanzur ahadukum an yukhaliluhu. Le të shikoj secili për ju se kush është shoku i tij. Andaj zgjidhni një shok inteligjent, që është kujdesshëm për mësimet, ka moral, sjellet mirë, është i devotshëm, e fal namazin, të do të mirë edhe kështu më radh. Largon nga shoqëria e keshe, nga sa çështja pejgamberit Alayhi Salatu Wassalam, njeri është fenë e shokut vet, andaj le të shikoj secili për juve kënë ka shok. Përgatitu mirë për provimet që nga fillimi i vitit shkollor. Shpeshher nxënësit i lojnë me grumbullu mësimet, edhe pastaj ku të vjen java e provimit, dëshiron për një natë me kry mësimet. Për arsye që kanë thonë njerëzit, nëse e blen kurbanin dashin delen, natën e Kurban Bajramit mos e mundon me policit deven delen për kurban, sa e nuk trashë për një natë. Njëjtë është kur njerëzit dëshirojnë me bo tregti, e qëtë lopën pazar me shqit, e frynë me uje, me ushqim, me 24 e dhe sa që lopën nuk mund me qëtë duhet kohën që shumë ka hungër. Andaj, duhet që me u përgatit në fillim, me shqit kumësime që farë janë, ku ka vërshësi, me i nejë gati, fillim mësimi që është pak më i vështirë kësë më rrallë. Pra, me qenë aktiv prej fillimit mësimin, me u përgatit për provime, por nuk duhet me ditë që nuk është ky provimi i fundit joti. Provimi i fundit është para Allahut ose xhel, mirëpo duhesh që të përgatitesh edhe për këto provime, nga se domthon vlerësohesh për nota. Qëllimin e ke për Allah në mësu, por normalisht që edhe notat e mira më i marr është për gjërat që kërkuan nga nxënësit e dijes. Shpesh na ndodh që njerëzit me gjithë gaflet nxënësit, si prej profesorëve, edhe më bukur karon kështu ballon me sin madrese, edhe normalisht me madrese dallon prej shkollave tjera, nga pasurtia, nga kuptimi i fjalës, kujdesi, edhe kështu morali. Por njerëzit që zakonisht nuk kanë mësu për provim, shpesh e gjejmë provim lëvizin. Ata e kështu bën çdo nxënës se mos mashtrohet, mos vjedhë, mos kopjoje, mos mbështetet atë tjetër gjatë provimeve, mos më përdor metodë legjitime, nga se mund ta mashtrosh profesorin, por jo Allahun azza xhel. Pra ta sy ka thonë pejgamberi selam, men ghashana falesa minna. Kush na trafon mashtar nuk është prej neve, por nuk është si e pasusit pejgamberit Allahut, nxënës i tij që me vjen provim. Edhe e fundit që duhet mos janë shkollë është me bua doa në fillim provime duke përdorur ajetin kuranor ku Allahu azza wajalla tha rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Pra që ka përdorur këtë doa pejgamberi Musa alayhis salam, duhet edhe besimtarit që me përdorur këtë doa shpeshherë kur ka çështje të rëndësishme në kërkimin e dijes, o Zot, ma lëso këtë punë time që e kam mbas gjithë mënyrën e gjuhës time që ta kuptojnë domethënë fjalën time që shkruaj edhe që flas në provim. Nga sa shpesh e gjem nxënës kon dije, por nuk dinë formulimin e durr pyetjes ose kanë stres e bojnë shkrimin e kesh nga ngutia, nga frika mos pijik shkrimin edhe kështu më radh. Pra bën këtë dua, rabbi shrah li sadri, o Zot, ma lëso çështën tënde mbas gjithë gjuhën, wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ma lëso çështën time, mbas gjithë njërin e gjuhës time që ta kuptojnë njerëzit fjalën. Në shtëpi nxënësi duhet me nxitu, pra tash rregullat në shtëpi, duhet me nxitu me shkruaj detyrat shtëpiake. Pra çdo detyrë që ta ka dhënë profesorin, mos e lën klas me kopju pi shokut, me kopju pi kolegut, nga sa jet pasiv edhe nuk di pastaj me zgjidh detyrat. Me shkru programin e ditës së nesërme, kada kadal me i fillu, domethënë me i shikuaj konkret detyrat e shtëpiake, ai ku mësu lëndët e ditës së djeshme dhe sa janë përgatitur për lëndët që do të mbajë sot në mësimit 5 plan apo 6 orë sa i ki. Kapa kapak me i shletu mësimin e ri, çka ka me shpjeguar profesorit që më qen rrjedhas se çfarë po flitet në klasë. Çështja tjetër është
me u kujdes për bukur shkrimin, renditjen e fjalive, shënimet, kapitujt, detyrat që kanë profesorë, mos i bëm me nguti, ku më dal me shumë me lut, ku më kshu këtë serial, ku më kshu këtë film, ku më kshu këtë lojë futbolli, por çështjen e shkrimit, detyrave i jep ja ndajin e kohë edhe bëni dalgadal. Kujdesu për pasurtinë e fletoreve, më nxon se duhet të qenë i pastër edhe mos me e pas fletorën e papastër. Me vepru nxon se për të qenë superior, gjitha lëndët me i përcjell mësimet edhe mos me humb kohën në gjërat e padobishme, nga se ka thonë pejgamberi alayhis salam në hadith të vërtet, shiqja transmeton Aisha radhiyallahu anha, ka thënë se i dërguar Allahu ka thënë inna Allaha yuhibbu min al-'abd idha 'amila 'amalan ay yatqanahu. Allahu azza wajal pra dëshiron që kur dikush prej juve ta bëjë një punë ta përsosë. Prandaj e ki vendosur në botë tyre të matematikës, kimisë, ose më mësu sunë al-Fatiha, ose më mësu diçka që ka dhënë profesori i lëndës fetare kështu më radh, ose me drejtën e saj, pra me i bëhet dal gadal pastor edhe mirë edhe me avon hakun, nga sa Allahu ka qef ta bëjë një punë muslimani nxënës si studenti me përsos patron. Pra nxënësi duhet mi largu para gjykimit nga vetja e tij, edhe duhet patjetër që më pas mendim të mirë për veten e tij. Nga sa shpesh kur afrohen pranime shumë nxënës i vin mendimet këqija, dilema, frikë ose prej shejtanit mallkuar ose prej nxënësve negativ. Andaj besimtari duhet që me i largu këto fjali të negative, me thonë unë kam dështu në shkollë, nuk mund të arrej sukses këtë lëndë, ki profesor shumë i rëndë, nuk po mund me mësu, du me rapi prodhimit, lëndër shumë e rëndë, por duhet me i përsërit këto, me thonë Allahum dimon, une e duni nuk lartë këtë lëndë, kam besim simin temë, do ta përvetsoj këtë material që na ka dhënë profesori, Allahu do të më lehtësoj kuptimin e kësaj lande, provim do të jem i qetë, do të bëj dhikr, do të bëj dua, do ta lutem Allahun azza që Allahu më lehtësoj, do të mohon këtë me bro, do të thonë një program të suksesit pozitiv, edhe këtë program mos më lënë do të mohon gafil veten, me përsëri shpesh herë, do të mohon këtë program që ti e bën suksesit, edhe më shpërndar edhe shokëve, kolegëve, edhe mos më bëu do të thonë infit, mos më bon njëri negativ edhe vetjak me thonë që këtë program që e kumbo, unë e mojnë për veti edhe nuk jam tjerëme, nga se vetëm vetë duhet me pak, pëtu me qeni sukseshëm. E lusë Allah në azogjen që Zotë Gjellewala ja mësoj nëzënzve dhe nëzënzët tonë që ta praktikojnë këtë qështje që mundu me cikë edhe këtë legjarët e legjarët e tjera në mënyrë që me shpresë në Allah në azogjen tjenë efektiv, tjenë frytëzënës dhe sukseshëm gjatë studimeve të tyre, qofshin studimet e ulta, cikli ult, qofshin studimet e larta, qofshin studimet post-diplomike, apo edhe studimet edhe më të gjera dhe më të mdoja. Allah në dhashtë nxënës dijes, nxënës të moralshëm, sjellshëm, që në tarmën me pas, pra kush me i vjel frytet prej tyre, edhe me pas qëfar frytet me vjel pra frytet mira. Zotë edhe më smiri, ulhamdulillahi, robbil alamin.